Premiera komedisë së Zez, rruga pa emër e regjisorit rumun Vlad Trifash, u shfaq mbrëmjen e së hënës në teatrin Aleksandër Mojsiu në Durrës. Për më shumë se 2 orë publiku i pranishëm në sallë, ndoqi veprën e shkruar ekskluzivisht për trupën e Durrësit nga autori Kosmin Panë, i cili flet për historinë e dy shokëve të ngushtë që ndërmarrin një udhtim në kërkim të dashurisë, por që përballen me aventura nga më të ndryshmet. It's a story about people. Është një histori për njerëz që ju mund t'i takoni në rrugë. Ato shfaqen me problemet, fajet, mëkatet, por edhe aspiratat. Nuk është vetëm një vepër realiste, por sipas kundërshtrimit tim, është edhe një vepër spirituale. Para së gjithash, është një pjesë për ne Ballkanësit. Ndërsa arsye e dytë, pse duhet të vini ta shihni, është sepse është një histori magjike dhe ne kemi nevojë për magjinë e jetën tonë. Është gjëja për të cilën kemi më shumë nevojë. Komedia Rruga pa emër sjell për publikun dursak, mjaft rrisi si në skenografi, ashtu dhe në mënyrën e konceptimit të marrëdhënies së aktorëve, me skenën e transformuar nga formati tradicional i teatrit klasik. Kjo është hera e tretë në historinë e tij 71 vjeçare, që Teatri i Durrësit realizon një bashkëpunim me regjisor të huaj.